Ndryshimet konsensuale të kodit zgjedhor kanë hyrë fshehurazi në kuvend. Këtë informacion kanë marrë opozitarët parlamentar, por që u sqaron vet kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi. Në mënyrë të fshehtë, ashtu si në 17 maj, në 12 natës, që ka dorëzuar në Komitet Qendror, një draft i anshëm i pazaregjive të 21 prillit 2008-s. Nuk është paraqitur nisë më tyre asë në 12 natës, asë Komitet Qendror. Është paraqitur brënda orari zyrtar, në orën 14:00, dhe është paraqitur në protokollin e kuvendit të Shqipërisë. Konsideratat politike tuaj pasaj është drejta juaj. Gjellën e gatuar nga mazhoranca dhe opozita, nuk do ta përtypin deputetet e opozitës së re, i paralajmëron Muslim Urrizi. Zoti Balla, nëse të shkon mend, ty dhe Ramës, Bashës apo Metës dhe Monikës, që me paratë e pista që i keni marrë shqiptarëve për 20 vjetë reshtë, 22 miliard euro tendra, me ndoni të bëni i ligjë për mos trafikimin e votës, me votat trafikuara në kuvend e keni gabim. Ju bëjmë dije që nuk do të arrini të aqoni deri në fund pazarin e pistë të 21 prillit 2008-s. Atyre që ka në kra, u thotë se kartonin një shilë nuk ka ndërmen të ngren. Ju garantoj që s'do të merë një asë i votë këte. Lejni pisnikit dhe lojat e pista me trafikime votash në këtë salë. Por në radhët e opozitarëve parlamentar duket se ka hyrë frika e shitbleries së votës. Nëse janë tërhequr për aferat pista korruptive, të kenë surrat e moral dalin publikisht të thanë që nuk i qëndrojnë firmës. Fjala për kryeministrin Rama. Garancinë se kjo nuk do të ndodhë ua jep kryeministri Edi Rama. Ne nuk do të kërkojmë rrugën e diversionit, asë aqë më pak, rrugën e aritmetikës në kanë akuzuar, se duam të mbyllim këtë loj, apo këtë pazar, si që ka qef, ta quaj Muslimi të Damjanit më Ertin, në kupto timin me Lulin, duke bler vota. A i sqaron gjithashtu se nuk janë dy, por tre palë që kanë rënë dakord për ndryshimet e reja në kodin zgjedhor. Çdo palë duhet të bëj koncesionet e veta. Sa për propozimin e listave të hapura, vazhdon të përsëris, se është i gatshëm ta diskutoj, ndonse pa optimizmin e opozitës në parlament. Besoj që në këtë fazë na takon ta bëjmë një diskutim. A arrim apo nuk arrim të merremi vesh, këtë do e shohim proces. Por sigurisht që procesi është me një risk shumë të lartë për faktin se po sumorën vesh, nuk kalojmë dot asgjë. As listat hapura, as numërimin partijak, me cilin ju duhet të bini dakord. Kjo ditë duke e mbushur me ultimatume për kuvendin e Shqipërisë. Më herët ishte Partia Demokratike që kërkoi që drafti i dakordsuar të votohej më një herë në seancën e radhës. Kryeministrit Rama ju desh që të dërgoj edhe një mesazh opozitarëve jashtë parlamentit. Nuk është nevoja për të vazhduar me provokime, qoftë nga jashtë, qoftë nga brenda. Atyre që janë jashtë ju them, nuk keni asnjë tagër të jepni urdhra këtij kuvendi, kaq kisha. E nuk mbaruan presionet opozitare edhe pasi kryeministri la kuvendin. Ullën ju, ullën ju, juve të shërbimit. Do të përjashtosh la seansa, zotit. 5 minuta pushim kërkon kryetari grupit mazhorancës. Pas dy ndërprerjeve opozitarët lënë kuvendin. Unë ftoj deputetë opozitës që sot ta braktisim këtë seancë dhe këta le të vazhdojnë mbledhjen e partisë socialiste me ish sekretarin përgjithshëm zotin Ruçi. Pas përfundimit të negociatave politike, bashkëkryetari i reformës zgjedhore Damian Gjiknuri i ka përcjellë më një korrik kuvendit draftin final, i cili do t'i nënshtrohet procedurës parlamentare.